Në publikimin e projekt buxhetit për vitin 2017, nuk është i përfshirë ligji për statusin dhe të drejtat e personave paraplegjik dhe tetraplegjik. Për këtë ka reaguar shoqata e personave me aftësi të kufizuara Hendikos, ku mosndarja e mjeteve të nevojshme financiare për këtë kategori të personave është parë si diskriminuese. Sipas drejtorit të shoqatës Hendikos Afrim Maliqi, pavarësisht kërkesave të dërguara në institucionet përgjegjëse që të ndajnë buxhetin për personat paraplegjik dhe tetraplegjik, nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Dhe mediave të juaja i drejtohemi edhe një herë publikisht institucioneve tona përgjegjëse që me urgjencë të ndajnë buxhetin e paraparë sipas ligjit. Në të kundërtën, gjendja personave me aftësi të kufizuara do të keqësohet edhe më shumë. Dhe ky veprim i qeverisë Republikës së Kosovës do të ndikojë që personat me aftësi të kufizuara dhe familjet e tyre të përdorin edhe format e tjera të shprehjes së pakënaqësisë. Ai po ashtu shtoi se këta persona nuk marrin asnjë shërbim institucional, përveç një kompenzimi financiar prej 75 eurove si të paaftë për punë, e jo bazuar në nevojat e tyre. Ndërsa Faruk Kukaj, i cili hyn në kategorinë e personave paraplegjik, tregoi se si nëna e tij tashmë e moshuar nuk ka mundësi të kujdeset për të, ndërsa institucionet nuk kanë qenë të gatshme të ja sigurojnë një kujdestar. Tani, vetëm me një nonë, dhe ato mjaft e moshuar, i ka 80 vite, 80 vjeçare, ku më shikuri ka nevoje dhe ajo, dhe mu për kudit, ndikush për tani, e jo vetëm ajo për mua, sa e moshuar. Okej, me onë të disa mishve dhe familjarve, më ashtë sigurua, një kujdestar, ku në vetë e bëjmë pagjeshen. Përfaqësuesit e Hendikos paralajmëruan protest, në qovë se edhe kësaj radhe kërkesat e tyre hasin në vesh të shurdhër.